Këngëtari grek Kostandinos Argjiros ka qenë në Girokastër këtë fundjavë në një koncert në kalane e gurtë të qytetit UNESCO-s. Qindra vizitorë dhe vendas kënduan bashkë me të në një atmosferë festive me stinguive të këngëve të tim më të njohura, dritave dhe emocioneve që jep muzika. Pas koncertit, kreu i bashkisë Flamurgo Lemi dorëzoi këngëtarit grek Çelësin e qytetit, duke i kërkuar Argjiros të bëhet ambasadori i Argjiros, çka emocionoi këngëtarin. E vlerësoj shumë këtë veprim për këtë qytet historik. Ishte një nga koncertet më të mira që kam bërë ndonjëherë në një nga vendet më të bukura në Kala. Dashurinë e njerëzve nuk kam fjalë për ta përshkruar. Më dhan zemrën e tyre dhe unë sa herë që do mundem do të jap zemrën time në Girokastër. Kam një falënderim të sinqert për gjithë mikpritjen që më keni organizuar. E vlerësoj. Koncerti Girokastrës vjen pa kohë pas atit të Tiranës që po ashtu undojsh nga qindra admirues të muzikës të ti.